13 qershor 2023. Vend tembull i shejt i Shën Antonit. Qindra peligrin, besimtar katolik dhe të besimeve tjera kanë ardhur, vijnë dhe peligrinojnë në këtë vend të shejt për të marrë mirësinë dhe bekimet e shtanohut. Kur bini, laqi, krarinët për rreth, besimtarë të shumët kanë ditë që përjetojnë dhe gjendën më pranë Zotit, më pranë shejtit Shën Anton. Besojnë tek ai, siç besuan edhe kur Zoti e egërsisht që ndalur dhe ishte kthyer në apoteozë. Edhe pse altari në zi, këmbana zbinin dhe sthirin me Zotin, lutjet dhe adhurimet për Shën ndohen kur nuk u ndalën. Edhe pse kushte moti kërkojnë të zvenitin devocionin e tyre, më i madh është veneracioni. Më shumë kanë ardhur dhe flenë pranë këtij vendi, këtij tembulli që ashtu si dje dhe sot i shpres për çdo njeri që beson. Lutje, adhurim për shëndetin Anton, që i të ndezër pranë ti, shpres dritë gjithnjë për jetën. Kjo është një ditë e shënuar për të gjithë. Po, është një ditë e bekuar ndër dekada e shekuj. Ky vend i dedikuar shtanojt ka mbledhur gjithë popullin ton, jo vetëm katolikët, por të çdo fe tjetër, edhe sot kam nderin të kem pranë edhe Babamondin, kryegjyshin e kryegjyqatës botërore. Ky është një shenjë të gjithëve. Po, patjetër. Ai ka është një shenjë që ka dhënë jetën për njerëzimin. Kështu edhe Shën Anoja ka shndëruar këtë vend për gjitha besimtarë për të ardhur në ndihmë në kohë të vështira siç jemi sot. Shën Antoni, ashtu si dje dhe sot, shihet si shprehës dhe ndihmë, si shenjë të gjithëve. Vi nga Zvicra, e marr këtu direkt për Shën Anon. Nga vjen ti? Nga Gjakova. Po, ka ardhur për t'ju lutur shejtit Anton? Po, për t'ju lutur shejtit Anton. Me në animu neve Kosovës, sidomos Mitrovicës, që janë ka ndodhin qëto situata në këtë gjendje se kemi ardhë, me pot një jetë matë mirë, matë lumëtër. Shën Antoni nderohet sot në botë si shejti mbrojtës i gjithëve, padallim ku mrekullitë e tij ndriçojnë dhe japin shpresë për jetën për të gjithë.